الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، الله سبحانه وتعالى في القرآن: والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. أتاش مهوان كفيرت كناشن ذهان نيسوي سكافشت ذا زياري دوتيت برا زياري جهنمي دوتيت برفنديمي تيرا. Allahu subhanahu wa ta'ala në këtë ajet ka përmendur se niveli i kafirve, duke u marrë vetëm me të ngrënë dhe vetëm me kënaqjen e dëshirave të nefsit, është si kafshët, si shtazët. Nuk janë më lartë se kaq. Edhe shtazët hanë, por ato nuk kanë intelekt. Atyre Allahu lartuar nuk ka dhënë logjikë. Edhe kafirat hanë dhe mendojnë vetëm për të ngrënë. Kështu që ata nuk janë më lartë se kafshët. Ata janë si kafshët. Në ajet tjetër në Kur'an, Allahu subhanahu wa ta'ala ka përmendur se ata janë si kafshët, por edhe më poshtë se kafsha. Thot, em tahsebu enne aktharahum jesma'une au ja'akilun. Inhum illa kel en'ami, bel hua dhallu se bila. A mendon ti se ata logikojnë dhe ata dëgjojnë në mënyrë që të vëjdovi? A mendoni se shumica e tyre logjikojnë dhe dëgjojnë në një mënyrë që u bën dobi? Ata janë vetëm se si kafsha, madje janë edhe më keq. Kjo është gjendja e kafirave, sepse ata nuk njohin Zotin, nuk e njohin rrugën e Allahut, nuk njohin profetin e Allahut, ata nuk kanë marrë rrugën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Menjen dhe aftësit që u ka dhënë Allahu subhanahu wa ta'ala nuk i shfrytëzojnë në një mënyrë dobishme. O merren me gjërat kota. Qëllimi i jetës për ta nuk është adhurimi Allahut. Ata nuk kërkojnë kënaqësinë Allahut, krijuesit të gjithësisë. Po qëllimi i jetës tyre është si shtaza, si kafsha, vetëm të kënaqen me kënaqësitë e kësaj bote dhe të hanë, edhe kështu ta çojnë jetën deri sa të vdesin. Allahu i lartësuar na ruaj nga kjo gjendje. Po ti pyesësh shumë për tyre, për çfarë jeton? Thotë, nuk e di. Pra, i ka dhënë Allahu menin, i ka dhënë logjikën, me kuptu që ka Zot, pa e se pranon këtë, që duhet të adhuroj Zotin, po pse duhet të adhuroj unë Zotin? Pra thot, nuk e di. Kokëforci, faktikisht është kjo. Shmos përfilje, ka për tyre që thonë, të hatë, pije dhe të bëj jetën mirë. Pra këta që mendojnë, apo shprehen këshu, janë si kafshët. Allahu i ka përshkruar kështu në Kur'an. Nuk janë këta ma lartë se kafsha, për kundrazi, dhe ma ullët se kafsha. Edhe ngrejnë me të madhet, bëni shefet e jetës, shiojën i jetën. Faktikisht, jetë e knajshme dhe lumëtë në të botë, pa adhuruar Zotë një të vetëm, së mund bëhet. Dhe t'i privoj Allahu i lartësuar dhe nga rehatia shpirtërore. Si që ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an, Femeni të ba hudaje, fe la jadillu, ve la jeshqa. Kush ndjek udhëzimin tim, nuk do të humbë dhe asë nuk do të bëjë jetë mirushme, për kundra që do këtë jetë lumët. Wa men a'rada an dhikri fe in në lehu ma ishe të ndanka. Dhe kush ja këthen shpinën këshilës time, kush largohet nga këshila ime, a i do të bëjë një jetes të vështirë, të mundimshme dhe të ngushtë. Wa nahshuruhu jau me l'kijamet i a'ma. Dhe ne do të ato bëjmë në ditën e gjykimit të verbuar. Kështë kush largohet nga këshillat e Zotit, Allahut e lartësuar, kush nuk ecën në rrugën e Allahut, ai do të jetë në ngushticë, do bëj jetë mirëshme. Nuk është vetëm aspekti material, është edhe shpirtëror, edhe familjar, edhe moral. Pra janë shumë çështje. Ai që nuk synon Allahun, ai që nuk adhuron Allahun, të vetëm, pa i vënë shok, ai që nuk ecën në rrugën e Allahut, do të aprivoj Allahu i lartësuar nga lumëturia reale. Se lumëturia reale nuk është vetëm aspekti material, po është gjendja shpirtërore. Edhe kjo nuk arrihet me shumë para, me shumë pasuri. Se ata që mendojnë ma shumë për vetëraja njërzit e pasur, apo njërzit e të më thënë që bën jetë luksoze në përëndim. Dhe shumë për njërzit me emër kanë përfunduar vetëvrasje në radhët e kafirave. Kanë tentuar për vetëvrasje, po lexosh biografinë e jetës tyre, ose është vetëvra, ose ka menuar për të vetëvra. Ata janë kokat e krerët e kufrit. Unë kam
lexuar mbi, domethën emrat ngjushëm tyre, artist, kompozitor, aktor, shkrimtar, filozof, poet, me famë ndërkombëtare. Edhe del në fund, ose është vetë vra, ose ka përfunduar vetmi, ose domethën ka pas ka gjendje depresive, ose ka menduar, ka tentuar vetë vritet, po nuk është vetë vramën. Në shikoni çfarë përfundim është kia jetë mjerushme, Allahu lartësuar na ruajt, sepse nuk janë rrugën e Allahut. Kurse po të lexosh për dietarët e umetit, për njerëzit që kanë bërë xhihad, kanë sakrifikuar për fenë e Allahut, për njerëzit e mirë, Allahu subhanahu wa ta'ala u ka dhënë përfundim të mirë, i ka nderuar Allahu, i ka ngritur Allahu subhanahu wa ta'ala, se njohin Allahun, njohin rrugën e Zotit, kanë mëra. Domthonë përmendet për jetesën e tyre shfrenim, shturje, prishje, vese të ulta, punë turpshme, njerëz krejt pa rregullt, shejatin, djaj, Allahu i lartësuar na ruajt. Kjo është jetesa e tyre, edhe sot. Po kështu janë ata që përpiqen, përhapin, prishjen dhe shturjen në botë. Prandaj ne themi që kafirat, siç e ka përmendur Allahu i lartësuar në Kur'an, janë si kafshët, por edhe mahulet se kafsha. Edhe në qofë se ka bo një zbulim, edhe në qofë se ka bo një studim, po amo me menin ai duhet pranon dhe që ka Zot, që duhet të adhuroj Zotën një të vetëm, duhet të ndjek rrugë në Allahut, duhet të kërkoj në kënaqësi në Allahut, e kjo meni ati nuk i ka bo dobi. Prandaj njeriu, thuhet, është një fjale men, do më dhe një fjale që e ka thonë një dietar, thot, njeriu duhet të ruhet nga lajthitja e menjes se mundet që menja ta çojë në shkatrim. Kur menon për gjëra të kota, kështu si puna e filozofëve, artistëve, shkrimtarëve, kështu edhe Allahu hafsi, po menjen vetë që ta shfrytëzojnë menjen për të kuptuar të vërtetën, e shfrytëzojnë si të rrëzojnë të vërtetën e të rrëzojnë besimin në Zot. Ka njerëz që kanë përpjekje të tillë, Allahu lartë, e të rrëzojnë, domethënë profetin edhe besimin ke Kurani, largojnë muslimanët nga feja Allahu. Kështu këta, në fakt, i ka dëmtuar syja e tyre, i ka quar shkatrim, i ka quar në mirim. Allahu i lartuar në ruet nga i gjendje e tjilë. Ka njërë si po të pysësh për qëfar jeton, thot për shtyralë. Nuk e din, kështë muslimoni e di pse jeton. Muslimoni thot, unë jetoj për të adhuruar, unë jetoj për të fitu kënaqësinë e Zotit. Unë jam krijuar të adhuroj Allahun, kurse ushqimi, pija janë mjete jetese, për çuar jetën, nuk janë qëllimi jetës. Ne do vdesim, do dalim para Allahut, do japim llogari para Allahut subhanahu wa taala. Pra ka nderu Allahu muslimanin, edhe një bari, edhe një punëtor, në radhët e muslimanve, e di këtë gjë. Unë kërkoj, punoj për rizat Zotit, do më dhënë fitoj kënaqësinë Allahut. Unë jam adhuruesi Allahut, jam i robi Zotit, unë jam rrugën e Allahut. Edhe thonë, subhanaka ma khalaqta hadha batila, thonë, larkë të metave dhe qëllimeve e punëve të kota e ti o Allah, ti si ke krijuar këto krijesa kot, na ruaj nga dënimi i zjarrit xhehenemit. Dhe ka përmendur Allahu lecuar në surën Ali Imran, Lusë Allahu në i bëjtë dobishme këto që u shpjegova, Allahu shpëlej me të mira, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad.